Teksa Migena në fakt Izet Haxhi është ekstraduar nga Turqia në datën 8 maj të vitit 2018 dhe ndaj tij ishte një vendim në mungesë me 25 vite burg për vrasjen e Azem Hajdarit në një ngjarje e cila ka ndodhur në 12 shtator të vitit 1998. Teksa në komunikim të drejtë për drejtë nga redaksia do të kemi në këtë moment kolegun Arsen Rusta për të gjitha detajet që kanë të bëjnë me këtë çështje dhe mbi gjitha çfarë mund të sjellë ndryshe nga një prej çështjeve më të diskutuara për vrasjen e shekullit. Arsen, përshëndetje, si erdhi ky vendim pas akuzave të shpeshta dhe thirrjeve që ka bërë Izet Haxhia për të përballur me Sali Berishën si dëshmitari i kësaj ngjarje? Në fakt nuk ka të bëjë shumë me kërkesat e Izet Haxhis, pasi ai vetë nuk ka qenë i pranishëm sot në seancën kur u hap shqyrtimi gjyqësor pas më shumë se sa 2 dekadash proces. Kujtoj këtu vrasja e vitit 1998, ai ishte deputeti demokrat dhe lider i vjetorit 90. Zotë Azem Hajdari ka prodhuar një vendim gjyqësor të formës së prerë me dënimin e 25 vite të Izet Haxhis, pashtu dhe të vajtë të ti, por edhe Jaramur Osmani, cili është burg për jetë, ndërsa pritet që rrugjikimi të sjellë nga e para të gjithë provat që disponojnë palët, si mbrojtja, pashtu dhe prokuroria. Në fakt ka pasur një debat nëse ishte për kompetencë SPAK-ut apo e prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë. Është vendosur përfundimisht me vendim gjykatës lartë që i përket sërish prokurorisë Tiranës të merret me këtë hetim. Dhe është prokurori Dritan Nushi, cili sot ka lexuar kërkesën për gjykim, ka listuar një sër emrash me shtyrë dhe ish kryeministin Sali Berisha, por që në pjesë për të dhënë deklarimet e tij përballë gjykatës, por ashtu ka pasur një listë prej më shumë se sa 35 subjektesh apo dëshmitarësh që do të pyeten, siç përmendë ty zotin Pollo, gazetarin Rakipi, por ashtu edhe Vitin Minarollin apo dhe personazhe të tjerë si Sali Lusha, ndërsa nga ana tjetër pritet që edhe mbrojtja, pra avokati i Izet Haxhis, zoti Daet Beqiri, të prezantoj një listë me dëshmitarë që ai kërkon të pyeten. Më herët ne kemi raportuar gjatë proceseve, është kërkuar Zifina Topalli, është kërkuar Fatos Nano, janë kërkuar emrat e tjerë, po ashtu edhe gazetarë të kohës, por edhe personazhe publike dhe politik për të dhënë deklarimet e tyre. Do të jenë apo jo këta pjesë e ri pyetjes, mbetet për të parë në vendimin që do të marrë gjykata kryeqytetit për një proces i cili seancën e dytë, pas më shumë se 2 dekadash, do ta ketë në 2 tetor ora 10. Po besim. Ndërkohë Arsen, çfarë ndodh nëse është e detyruar pra që një dëshmitar të thirret në këtë rast zoti Sali Berisha dhe ai nuk pranon që të dëshmoj për këtë ngjarje? Cilat janë hapat e mëtejshëm që merret nga organet zbatuese? Por t'i dhe një përgjigje kësaj pyetje, së pari nuk duhet parajgjikojmë që do të shkojë apo jo, dhe së pari do duhet presim që nëse gjykata do ta miratojë apo jo këtë kërkesë, ndërsa ajo çka mund të themur se gjykata ka vendosur që në 2 tetor të jap mundësi mbrojtjes të jap edhe ajo listën e dëshmitarve apo provave që kërkon paraqes. Kujtojmë këtu që Izet Haxhia gjatë kohës që ka qenë me procesin masa sigurisë, ku ai shumë ka kërkuar dhe lirimin nga qelia, por i është refuzuar, ai shpresoi se ka shumë prova për të deklaruar, por asnjëherë nuk i ka bërë publike për mediat, pasi ka thënë kur të rinisë procesi. Procesi tashmë ka rinisur. Në 2 tetor gjykata do të vendosë kë listë dëshmitarësh do të pranojë, atë që kërkon prokuroria, atë që kërkon mbrojtja, të dyja, dhe po ashtu i ka lënë detyrë palëve si prokurori Dritan Nushi, po edhe avokati Daet Beqiri të paraqesin me shkrim sipas kërkesave të kodit procedurës penale arsyen pse i kërkojnë këta dëshmitar dhe çfarë kërkojnë të provojnë me këta dëshmitar. Në rast të refuzimit të një personi të thirrur në gjykatë për deklarime, atëherë shikohen arsyet pse ai mungon, është në pamundësi fizike, shëndetësore, ndodhet brenda apo jashtë vendit, është një dëshmi e cila merret me videokonferencë apo me prani fizike. Nëse vërtetohet që është e mundshme për të marrë me prani fizike dhe personi refuzon ta japë, atëherë shoqërimi detyrueshëm. Por për të arritur deri aty duhet ende të presim. Ndërkohë Arsen, ka informacione të paktën deri në këtë moment se si e ka pritur pala mbrojtëse e zotit Haxhia këtë vendim i cili u bë publik vetëm para pak minutash? Është vendimi që ata prisnin. Në fakt ata kanë kërkuar rigjykim, por veç sa ata kanë kërkuar dhe lirim, pasi ka qenë kërkesa e Izet Haxhis për të rigjykuar ajo çka solli që ky proces të rihapet nga e para pas vitit 1998. Kujtoj këtu vendimin final ka qenë jo 1998, pasi atëherë ka ndodhur ngjarja, më shumë se sa një dekadë ky proces ishte në dyert e drejtësisë shqiptare, së fundmi përfundoi edhe në gjykatën e Strasburgut, aty ku shteti shqiptar u gjet me shkelje, por u dënua vetëm me gjop për shkak një procedure, ndërsa Izet Haxhi është konsideruar gjithmonë një person i cili është mangur drejtësisë dhe rigjikimi ndaj tij u vendos bazë kodit procedurës penale, ku një person i gjykuar në mungesë ka të drejtë ta rihap procesin. Dhe Izet Haxhia nuk ka qenë asnjëherë i pandehur fizikisht përballë gjykatës, ai është dënuar në mungesë, çka bëri që kërkesa e tij të pranohet dhe të kemi rigjikimin e këtij procesi nga e para.
Ndërkohë Arsen edhe nga ana tjetër pra për të folur edhe për persona të tjerë të cilët mund të kenë qenë pjesë e kësaj dosje bashkë me zotin Haxhia. Ndryshon për ata dënimet të cilat mund të jenë në fuqi pra të paktën deri në këtë moment njëri gjykim nis vetëm për zotin Haxhia apo përfshin edhe persona të tjerë? Të paktën ky proces është për zotin Haxhia, por në rast të daljes së provave të reja, atëherë mund ndryshojë edhe fati i personave të tjerë, mes tyre edhe Jao Mul Osmani, i cili për ecë vërtetës deri më tani nuk e ka bërë një kërkesë për gjykim, por në rast se do të ketë prova të reja të administruar gjatë këtij procesi, absolutisht ndryshon edhe fati të tjerëve, atyre dënuar më herët që kanë mbaruar punën me drejtësinë, pra kanë shlyer dënimin dhe konsiderohen të dënuar, po ashtu edhe zoti Haxhia, i cili konsiderohet person paktën deri në këto momente i padënuar, por i dyshuar për kryerjen e kësaj vepre penale, pasi dënimi me 25 vite burg në ngarkim të tij rrah, po ashtu edhe ndaj Mul Osmanit, që është me burgim të përjetshëm. Kujtoj këtu që gjykata më herët i ka dhënë mundësi dhe palës të dëmtuar familjes Ajdari të jetë pranishme gjatë seancave gjyqësore, nuk ka qenë, nuk dihet nëse do të marrë pjesë apo jo në seancën e dytë tetorit, aty ku do të jetë seanca e dytë, por do të vendoset edhe fati i listës së dëshmitarëve apo provave që do të administrohen në këtë proces. Arsen, a e zjasin dhe e stërzjasin në fakt procesë gjysor një numër ka që ma dëshmitarë është në lidhje me këtë qështje? Më gjatë se sa më shumë se 22 vite nuk mund të ketë, por nuk është që di që këtë proces të kapi dhe një dekad tjetër në këtë situatë ku është futur. E qartë, mirë Arsen, faleminderit për informacionet që përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë nga redaksia Report Televizion, pra teksa ne do të ndalemi, mi kena tek të tjera zhvillime.